opozitën e jo dhe dhanë. Të gjitha arsye që i thanë këta. E që... E kumë të dhanë? E shtrova që shështre kërake. Që shështrove? Kërake tha, s'ka arsye më votu opozitën. Të gjitha arsye që nuk duhet me votu... Për të gjitha arsye që nuk duhet me votu vetë vendosën, duhet me votu opozitën. Për të gjitha arsye që nuk duhet, qka? Për shkak të kohës, po përpiqem me referenca me vojnë. Të gjitha ato që i numëroj në olin fillim, asë një pik programore e Lëvizjes Vendosë nuk ka shku për para, nuk është ty për para veç Limoshës. Ma thuj një. Në raport me alatët, më spysim, me ka reziku sigurin kombëtare në është ta në pakthim. Qush i thash profesorit Kraku atje, më së më folë me rezultat pjesës parë. Nuk është kry loja. I shala kryet, urejt kryet që është më në rëzicit e në të loja. 788 të ndër një burimor. Po syt ja kishit vendosa cilës do partim pushtet, cilës do qeveri. A kanë thonë bre në pandemi, atëfa të tubimin të përru, kushret janë për darsmaja, për institucione. Kuj kanë quanë darsma në institucione? A kanë premtu investime e zhvillime, ku janë ato? A ka premtu ndarjen e privatizimin në kulm? Pra, për të gjitha arsyet, le themi, nëse vetëvendosja është bon, dhe më është partije e re, po ka hyrë në paradigma në regjimit vjetër, atëher ma mirë më jadon votës në tojza, regjimit vjetër, shumët mirë janë qëtë tri parti opozitare, sepse këta zakonisht kur premë, qëta që premtojmë i realizojmë, ne kemi të bojmë njëri që premtonë, premtojnë shumë, le themi bënd premtime astronomike, ndërsa realizimit i ka modeste. Pra, për të gjitha arsyet, që nuk duhet me votu vetë vendosë, duhet me votu partit opozitare. Nëse, po, pëndinën. Leo, kam përshtypjen që jemi të e konsideru vetë vendosën si subjekt normal, një qeverisje normale, që e ka rotacionin edhe ta shfitan opozita. Duhet mi forcu grushtat e kratë, se kjo nuk është situatë normale. Ju, Valjan, ti, më kujtohë, 2021-ën, nuk i prit as 30% të shëcimar. Kuptëni që nuk kemi të bëjmë me subjekt normal, edhe kuptëni që nuk mujna me mujtë vetëvendosjen me një silje normale opozitare. Të kishë qenë visë problemi koordinimit, isha pajtu me video, shmi nga këto. O koordinimi është qështje teknike. Unë nuk e di për qëka që ndronë opozita sot. Ja kanë dorzu kauzën e Veriut, ja kanë dorëzu me qelë sa ndorë kurtit. Unë e niva, nga, valjo, mështë e kry, mështë e kry. Na media ti kry nga punë tona. Pajtona, blëtë seshë. Ju s'jene kërkërë. Që për të kanë zërë, që për të kanë zërë. Që për të kanë zërë. Presionë e neve nga nga. Pajtona, valjo, mështë e kry. Do më thonë, kështu thonë, Lumiri dhe ke peboj minister për Serbin kurtin. Ja dërzon komplet kauzën kryesore të 3 vjeqarit. Në tjetër kontekst, se ka thonë, se ka thonë këtë studio, pra. Po pozitiv është ajo. Që është morë vetëm me Serbi, edhe mirë e ka bëhat punë, pjallojna. Ja, se ka thonë, se po mirë, ka thonë të kundërten, se po bënë keq, po hajde po jallojmë që thonë, se që ka bërë kështu tjetër. Po së më nështu me atë logikë, pa janë, ti, Leo, tu më zdi që kam i thonë për Verion, meru ti që aty me Serbin, na mirë me ekonomi. Nuk shkon kështu se cila qeveri që ka në ardhë, ka më marrë me dialog qëtu. Edhe qëtojnë të e rajtë qytetarin ata që thonë, së kena më marrë me dialog, që është e ka rajtë kurti. Hallin e opozitës dhe si kam që në qëtë studio e ku mëgu për dëkën, do thonë, na ka ardhë asociacioni shumë majkeq, s'kemi qare pa e bo. Mas një jave, del këshili drejtus, thot, na këtë asociacion se pranojmë. Mas një jave, tjetër del kryetari, thot, është obligim tash me joni, nuk ku mi rej, në cilën pik mi rej. Opozita duhet më bashku në kauza fillimisht. Cila është kauza për bashkuse e opozitës? A më fakti që ju, dash fakti që një pjesë e opozitës menonë kështu, nalë, që ju, për nuk do më thonë që kjo është rruga e duhur. Po, ka me nga kalëzunë në zërkot një zgjedeve. Si ka përshpime që është shumë i një kopë me partit tjere opozitare, juve shumë pak, në emën të asaj që juve për ju duke që ju e kini drejt opozitarizmë. O, ju, Leo. E vërteta është se mërana këtyre tri viteve, ka ndodhë dishka. Njërë telegrafike për i nëmërëj ato që mund të konsiderohet si sukseset të opozitës. Ka të kruzjeve të kale, mas një traume si që ka pas me 4 majtë shkur, ka fitu plët lanë në gjykatë kushtetuse, cilat që mas plët njërësve pra e kanë shpëtu demokracinë tonë. E përmene një arsyë se nuk duhet me vetu vetëvendosën, se faon qëfar arsyë, që? Nëmërëj ato që të ashtë këndështypi që...
Sa do të jetë si të zotë botuar. Mbi opozitën tu si s'ku bojnë as një gjë. Pro, pa pajtuar edhe. Si më thonë instrumenta të kurtit. Apo më kupton se nuk jam të bota. Nole po lë pra aktivizë buli. Jo vetëm pra aktivizë, edhe goditje, goditje në temat kryesore. Nuk mundesh më thon shkon ai në veri, bravo që shkove. Thoi ndërkombëtar më kthy, tash ktheu. Nuk mundesh më dush më lidh për një qëndrim tonë. Na nuk i kemi thonë bravo që shkove kur. As na se kena thonë, po opozita pe thot ka pasur. Po, ç'kjo problemi? Ku më kaptash? Kur e ki opozitën e nënshtrume prej opinionit që kanë njerëzit për Kurtin, ata njerëz kanë votu Kurtin në fund, s'kanë më votu opozitën. S'mund më thonë, pivotojmë opozitën se ky po vjedh shumë. Tash ka dalë beseda ata, na kena votu Kurtin se këta kanë vjedh. Edhe të përzihet kabllat. Thu, për që shtu, për votoj qëto që është pak ma kolaj shmë është me bo opozit. Kur t'je PSD, po, e mazër ku t'je është për shamull LDK ose PDK. Sepse je pengit kalumës, për do me thonë. Jo, po je pjesë institucioneve. Shka të bëjnë e këllë institucionë, se këta u rehen me buksa, nasi mi reja, lo me buksa, e ta parlament u rehen me buksa. Së kërë zoti Kurti, që nuk është një në pozit, e ta Kurti në pushtet, pra, se ki do detyrime, ki do përgjësi, ka do presion ndërkombëtar, njëti ki edhe opozitën mrena do shabloneve institucionale që nuk jenë qështje e veriut e se të dialogut, nuk e që mundën me kriju me... E kam përshtypjen që opozita parlamentare janë të e konsolidu vetën mrena pozicionit që aktualisht e kanë. Hajdet, ishalla buhëm edhe njëherë deputet e kanë që ata deputet që atë. Një ta s'buon kërma, po ta të vendosë që? Jo, jo, po flasë për opozitën, për valjasë. Se për vendosë një shumë dhe për pasionës, po për tuta që kanë më bëshrejt. Kënë është analisë, nuk më për kritikaj, se që një... Unë po du me sregu suksesin tonë si për së dë. Kërë bo Kurti kërëministër, ja kanë uru që ta lider të opozitorë. Po duhet? Jo, që sësh me duhet ajo, nëse ti paralemrën rrezik për një njerit. Unë nuk i uroj pun të mbarë ati, po je i rrezik. Po qashtu ja ka bë Albini? Qështë e ka bë Albini? Jo, bre Valen, e këtë dhe kuqë. Po s'ko lidhja jo, nëse unë nuk është e të mirë sildhja. Me këtë menim, veqë se në dire në këtë në gëndusit. Absolutisht jo, s'ko të bëj kjo me parti. Jo, jo, Valen, nuk mund është, o Valen. Me këtë mendësi. Po, çështu pra. Çështu kam i marrë vetë ndosja. Taktika ju me Fuqinena marrë vetë ndosja se këta si kanë marrë 50%. Po s'ka bëjë që të kam që jemi marrë ndosje. Na jemi ndryshe për vetë ndosjes. Me Krist jemi ndryshe. Me Krist të jemi. Me pasjen e ndosja kishim ndajt aty. U kishim ndajt aty valla. Ç'ky është halli. Me pasjen as i vetë ndosja nuk kishim tentuar me bashkëpunim me PDK-n. Që kemi tentuar për gjatë 3 vjetëve edhe shumë shpesh kemi hasën vesh të shurdhë. Vjen të ndafiluva në Kosovë, na thirin protest, për të këja thirë njerës për të mësi delni. Ka një farë frike që mës PSD-ja pimer antor të PDK-së. Mës PSD-ja me morë një farë kredite për ata në Hongë që... Qysh me morë në atë kredit, Valen? Qysh mirë atë kredit? Të imë shumë filikoshës, pa jere mës për mërë një që atë farë? Jo mërë, Valen, duesh me kundështu atë gjykem të pa drejta, për jo. Ata në Hongë, në ashtë thonë, ka dojnë asë s'po dojnë asë shtë. Po s'është e vërtet kjo se dhe na e në konë hau, Valen. Po në ashtë asërë se dhe na e në konë hau. Ashtë në për cilë... Folë me këta që i kanë qenë. Jo, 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 folë me këta që i kanë qenë hau, edhe këshëri sa janë të knashtë me që ka u ka bëhët në Kosovë. Nuk mund është me qenë deputet për bankë që ti pushtetim e 50% edhe a din që shpesh mund vesin ku e borë reveshet informacion deputet e parlamentit. Po s'ka ka uzë, për të këja nuk e ka ka uzë orgën fatkecisht. Ishdosh me livrit, me bodi qka ma shumë, me tentu me ndru atë leqë, me tentu me ndru udhëzimin administrativ për financimin e mbrojtjes. Me tentu me jau qitë veteranve 3 milion euro të protezave që i pas 3 vjetëve e nëzja u kanë qitë. Ma shumë këna foli na për që të punë, se për të këja që është parti e saj. Më slozin për LDK-n, që për ligjin për Buronu që uja ka vëtu. Po Leo, edhe kërnohet. E, po nuk mund është për të Leo. Gjërë të kërë pas primtim elektoral, biron për konfiskimin e pasurisë me bo biro për konfiskim pasurisë. Deputate LDK-s mos me votu. Jo, Leo, me bo... Një diçka që kanë pas në plan të... Unë po shbesoj, unë po besoj që Leo... Në mështoti Albin Kurti që kjo beteja e ashpër mes opozitorë. Jo, Albin Kurti, Albin Kurti... Në kem parti opozitore, jo parlamentare, që luftojnë ashpër këndër partive opozitore parlamentare. Jo, bre, unë jam maskori ashpër nas, unë jam arrestu, unë jam arrestu kundër qeveris, nuk jam arrestu të luftu opozitën. Shumë shumë bashkëpesh kemi bashkëpunu, se që s'kemi bashkëpunu. Në të thonë, pëse s'koordinohen, nuk është luft në opozitës. Absolutisht, u koordinimi, regullave të kuj, ose që ka e në temat e juaj, nuk do më thonë që...